Përshëndetje, Ntjolla. Ju përshëndes. Në fakt, pasditja e sotme, ashtu sikur se kemi raportuar edhe më herët, është dëgjimi i qetë për banorët e pallatit, të cilët janë stabilizuar nga ana e Bashkisë së Gjirokastrës, që prej mbrëmjes së dieshme duhet thënë që është bërë shtrëhimi i tyre në ambientet e pedagogjikës, shkollës pedagogjike në ambientet e konviktit. Gjithashtu janë marrë masat që mbrëmja e sotme mos gjej banor në pallat, duke qenë se do të evakuojnë të gjithë banorët të cilët po marrin sendet që ju nevojiten. Me mua është dhe kryetaria e Bashkisë së Gjirokastrës, e cila që për mbrëmjes së dieshme ka qenë terren dhe ashtu sikur se të gjithë ne pra ka parë nga afër situatën dhe problematikën e krijuar në pallatin 7 katësh. Zonja Rami, çfarë ka ndodhur që nga mbrëmja e sotme, që nga mbrëmja e dieshme dhe deri në këto momente që po flasim? Për shkak të rreshjeve të shumta përgjatë gjithë ditës së dieshme, në rreth orës 20:30 të mbrëmjes së dieshme, ne kemi marrë njoftimin për rishqitjen e një masivi shtufor të konsiderueshëm në lagjen e Kodra e Shtufit dhe menjëherë kemi qenë në vendngjarje për të parë nga afër situatën dhe është rënë në kompromisin që banorët të evakuoheshin menjëherë. Që për mbrëmjes së dieshme, disa prej tyre me dëshirën e tyre janë larguar pranë të afërme të vet. Ne kemi vënë dispozicion ambientet që disponon Bashkia e Gjirokastrës, po ashtu kemi monitoruar situatën dhe agravimin e gjendjes në lidhje me lëvizjen e masivit shtufor, po ashtu edhe të pjesës së rrugës që është shkëputur në pjesën e lartme mbas pallatit. Paraqet rrezikshmëri për shkak të rrëshqitjes edhe kulmi i kësaj kodre, ku janë vendosura 3 vila, të cilat janë evakuar edhe ato në mbrëmjen e dieshme së bashku me banorët e pallatit. Ditën e sotme ne kemi marrë kontakte të vazhdueshme edhe me Ministrinë e Mbrojtjes, edhe me prefektin e qarkut Gjirokastrës, por edhe me deputetët e qarkut dhe kemi kërkuar që patjetër këtu poshtë do të vijë një ekip i specializuar në lidhje me një studim të thelluar gjeologjik të zonës për të marrë masa paraprake në mënyrë që të mos gjendemi përpara situatave të pa dëshiruara në të ardhmen. Reshjet e shiut mund të vazhdojnë dhe ne nuk mund të jemi të qetë dhe pa vepruar në lidhje me sigurinë e jetës së njerëzve. Kështu që ne jemi drejtuar Ministrisë së Mbrojtjes dhe Drejtorisë së Përgjithshme të Emergjencave Civile për ta konsideruar një territor të caktuar kodrinor të Gjirokastrës si emergjencë civile. Kemi pasur sot dhe një riaktivizim të shkarjeve në kodrën e Cfakës, ku mbas evidentimit që ka bërë grupi i konstatimit të Bashkisë së Gjirokastrës, ne kemi parë që qarjet në Shtufit janë thelluar edhe aty. Puna vazhdon, ne jemi në terren, presim mbështetjen e qeverisë shqiptare sepse kjo situatë duhet që të menaxhohet edhe prej tyre. Ka problematika zonja Rami në njësitë administrative që tashmë janë në administrimin e bashkisë? Në në rreshjet e shiut që ranë gjatë muajit dhjetor, ne kemi pasur probleme në akset rrugore të fshatit Xhulat, i cili konsiderohet ende i bllokuar për shkak të humbjes së trupit të rrugës, po ashtu në fshatin Gjirokastër, një problematikë edhe në rrugën e fshatit për shkak të ndrimit të shtratit të lumit atje, e cila ka gryer pothuajse një pjesë të konsiderueshme të trupit të rrugës dhe ngelet ende me kalim provizor, që duhet bërë ndërhyrje po ashtu dhe në sa prenjë kryesor të cilat kanë krijuar problematika për sa i takon shtëpive që janë rreth e rrotull zonave të prenjve, siç është proji i Çullës, proji i Gjokanës, po ashtu edhe proji i Sopotit. Nuk e di, në studio ka pyetje? Zonja Rami ka vjuar të qëndrojë sot bashkë me banorët, do më thonë e kanë ndjekur problematikën e tyre pas hapi. Ka ndonjë zgjidhje përfundimtare për ta, për mënyrën e strehimit, apo çfarë do të ndodhë pasi edhe kërkesat e tyre vazhdimisht këto kanë qenë? Patjetër, ne kemi në dispozicion ambientet tona, këto janë mundësitë e Bashkisë së Gjirokastrës, por sigurisht që këto ambiente janë ambiente provizore, nuk mund të konsiderohen si zgjidhje përfundimtare për akomodimin e banorëve. Ne kemi kërkuar me urgjencë që ekipi i ekspertëve të gjeologjisë të vi të bëjë një studim më të thelluar në mënyrë që të përcaktohen shumë qartë dhe rekomandimet që duhen lënë dhe për situatën në lidhje me qëndrueshmërinë e kësaj kodre. Faleminderit zonja Rami që gjetët kohën për këtë intervistë në edicionin e lajmeve në Ora News. Faleminderit edhe gazetares tonë Ntjolla. Faleminderit. Faleminderit ju.